lutuar një maturan se tërë, me Demek dhe me i program qeverisës. Tani, pyetja tjetër që kam, a ti gjë kush pse u largua Taulant Balla? Kur po, pikërisht. Kur që ky ka qenë vitin më pak vrasë. Me se lidh këtë zoti Kulluri? Një ndar ministri që konsiderove si kockën e qeverisë, është të spostuar në një tjetër ministri jo kaq të rëndësishme, pa portofol, si kurse është ministri i shtetit për marrëdhënie me parlamentit. Shkëlqimi dhe rënja e Taulant Ballës me se lidhet? Po të shikor se që pun ka bërë zonja Spyre Palit, e kupton që e ministri është vetëm për të bërë debat në opozitën në parlament, se në raport me disë qeverisë e parlamentit, nuk ka një marrëdhënie me disë qeverisë dhe maturanë, sepse janë një tajgjë. Sepse ndryshimin e kushtetutës 2008-s, kryeministri e kanë bërë kryeministri, kryetar PS-e, kryetar parlamenti. Sepse çka ka ndodhur? Ka ndodhur ajo që kemi thënë, i zhdon shumë pushtet kryeministri përmes ndryshimit kushtetutës dhe kodit zgjedhor, që e bën më keq se ç'ishte. Mjes mëmi mos shqip bërë kodë zgjedhor fare, se mund t'ja linë ndorë kërgjësa si interpretonte vendimi që kasë kushtetutës, si do shpërndante mandatë në njësa ta brëtë mbyllura, se sa bën gjithdo përpjekje të pak të propozitën për t'i mbyllur komplet lisat. Po. Se maturansa do ketë mundësi që besoj 23% deputetëve t'i marrin nga lista e hapura. Por përderisa ne nuk kemi, ne bëjmë vetëm hamendësime, do nuk e lejoj vetes për hamendësime, sepse i bie që tallem me publikun, ata që na shikojnë. Unë nuk di asnjë arsye pse Taulant Balla, se që u emrua, ishte një ndër figurat kryesore të PS-s të qyna 2013, apo? Po. Taulant Balla ka qenë pjesë fitore e ekipit fitores, dhe ishte legjitim si ministër. Pavarësisht se m'pëlqen as m'pëlqen mua si personazh, apo të themi atributet e tij politike, sjellja e tij politike nuk është tipi im. Taulanti, unë preferoj më njerëz të tjerë, më tjetër artikulim. Por ishte legjitim. Tani ky tjetër që vjen, si legjitimohet si ministri? A ka të drejtë, shiko, ka diskutim 3-4 shekull për çështjen e suverenitetit. Pra, ka qeveria suverenitet të plot ose i delegohet nga populli suvereniteti plot qeverisës? Jo. Nuk ka suverenitet të plot, ka suverenitet demokratik. Edhe mbretërit e Mesjetës kishin ligjin natyror mbi kokë. Dhe pse e merrin bekimin në Vatikanet e Papa? Sepse ishte ligji hyjnor, ligji moral, i cili ishte një kufi që monarku mos ishte satrap absolut. Po ishte monark që kishin sjellje religjioze. E dyta, mos harroni gjë, monarkitë mesjetare i kishin të mbështetura balancën e pushtetit tek feudalët, të cilët në territoret të feudit të tyre prodhonin pushtet politik dhe ishte një balans midis oborrit mbretëror dhe feudalëve. Sot feudalë s'kemi, instrumenta demokratik nuk kemi. Vendimin gjykatë kushtetuese se këta i marrin grisin hedhin koshplerave. Si u do qefi, rasti Olta Gjashkës, rasti Lisa të hapura është flagrant. Apo jo, në shkelje të hapur vendimin gjykatë kushtetuese. Pra, mekanizmin demokratik nuk kemi. Traditë mesjetare të monarkive nuk kemi. Kjo në fakt është gjithmonë më shumë ky sistem duke shkuar drejta asaj që është sistem arbitrar, autokratik, që për herë të parë, në të pak të të rrasë e historit e njërësimit, në fakt, në disa vëndë finës ndodhë, kjo pushtet është produkt i marveshjeve okulte dhe të pisa opozitë. Se për ndryshe, ku dhe gjendje të rama, kur lajon që të dënd të këtë brënda PS-s, që të dënd të këtë në parlament të qeverisë, nëse së kishte një hipotek që a i krau tjetër, as nuk e rezikon fare në garë në